Partnerja Princ Lekës Shtatzan ja detajet që ngritën dyshime tek fansat. Princi Leka dhe partnerja e tij Blerta Celibashi prej kohësh janë në qendër të vëmendjes së mediave dhe marrëdhënia e tyre është bërë gjithmonë më publike së fundmi. Leka ka bërë një hap të rëndësishëm duke prezantuar zyrtarisht Blertën si partneren e tij në një event të rëndësishëm, gjë që tregon se lidhja e tyre po shkon drejt një faze më serioze. Sipas burimeve pranë çiftit, Blerta është Shtatzan, megjithse detajet mbi këtë lajm janë ende të pakta, raportontar. Ky zhvillim ka ngjallur kureshtjen dhe entuziazmin e fansave të çiftit, të cilët presin me padurim një konfirmim zyrtar nga ana e tyre. Gjithashtu, veshja e fundit e Blertës, një fustan i zi me prerje në bel, ka ngjallur spekulime pasi mund të jenë përpjekur të fshehë barku në rumb bllakosur. Nëse lajmi për Shtatzanin vërtetohet, do të shënojë një moment të rëndësishëm për çiftin, i cili ka tërhequr gjithmonë vëmendjen e publikut me marrëdhënien e tyre të veçantë. Tashmë, fansat janë në pritje të më shumë detajeve për këtë fazë të re në jetën e Princit dhe Blertës.